Mirëmëngjes sërish, jemi në ABC-n e mëngjesit në këtë të mërkurë të datës 22 shtator 2021. Ora shënon 8:16 minuta dhe më kam mbritur në studio doktoresha Aurora Meta Dollenberg. Mirëmëngjes e dashur, mirë se erdhe. Mirëmëngjes e Keli. Jemi parë kaq shpesh po nga larg për 2 vjet, unë duket se jemi njerëz shtëpisë, domethënë. Shumë e vërtetë, dhe këtë ndjesi pata edhe unë sot me stafin tuaj shumë të dashur, që do thoja nuk e besoj që jeni të vërtetë, sepse është, më thash, dukur si një ëndër kjo pjesa e pandemisë dhe tani që jemi live, domethënë është emocion shumë i bukur. Për gjithë ata që nuk e dinë dhe duhet të jenë pak, doktoresha Aurora është drejtuese Federatës Mjekëve Shqiptar në Europë dhe me duhet të thënë që federata ka bërë një punë shumë të mirë, sidomos në fillimin e pandemisë për protokolle nuk ka pasur, por rekomandimet tuaja kanë qenë goxha të vëra dhe veçanërisht për përkthimin e shumë materialeve dhe studimeve në atë kohë. Që më merr mendje kanë qenë ndihmë mjekëve shqiptar në Shqipëri. Nuk e di cilat kanë qenë reagimet, por unë i shoh si gazetar, nuk i shoh si njeri i fushës. Prandaj të shumë faleminderit. Është gjithmonë kënaqësi ku marrim edhe feedback-e pozitive, sepse normalisht që kolegët shqiptar i kanë vlerësuar, ka qenë ata madje që edhe kanë bërë kërkesën që të bashkëpunojmë duke përkthyer në vendet ku ne jetojmë, pra mjekët që janë në federatë janë nga 25 vende të ndryshme të Europës dhe me përfaqësitë të tyre e kanë ndërtuar një grup pune dhe kemi përkthyer protokollet ose rekomandimet që mund të quajmë guideline-et që ka çdo shtet që në fillimin e pandemisë dhe patjetër që kemi hasur datë rezistencën sikundër çdo shteti dhe Shqipëria thot ne kemi të tona dhe nuk kemi nevojë për ju, më thon këtë barrierë na u desh ta kalojnë, ti kalonim duke përdorur gjuhën e kolegialitetit, koleg për koleg dhe jo të konkurrencës, ne di më mirë dhe po japim ju dije, përkundrazi gjithmonë parimi ka qenë ne mësojmë nga njëri tjetri, edhe kur mbase në Shqipëri ca gjëra duan çik më shumë kohë që të arrin aty ku duhet përsëri, ka këtu edhe disa ndryshime ku ne themi aha, ekziston ka edhe ky variant që këto gjëra nuk funksionon kanë fare, pra edhe për ne që jemi jashtë është ndonjëherë një feedback pozitiv që i kemi mirë punën aty ku jemi dhe jemi shumë të kompletuar kur shohim që disa gjëra këtu nuk janë të tilla, por ka qenë gjithmonë në frymën e mirëkuptimit dhe të kolegialitetit dhe asnjëherë në shenjën që ne e di më mirë, asnjëherë. Jo. Megjithatë, duhet të themi që mjekët shqiptar, kudo që ndodhen, edhe ata veçanërisht që ndodhen në Shqipëri, një kësaj periudhe janë përballuar me vështirësi shumë të mëdha. Kanë qenë brenda një situate jo vetëm përballje me pacientin, me smundjen, por mbi të gjitha edhe me njohurit, me të rejat. Dhe unë kam në lidhje një doktoresh, e cila është për mua nga më të mirat në Shqipëri, edhe për faktin, sepse përveç se e prek smundjen ditë për ditë, është goxha e lexuar. Është goxha e lexuar dhe është doktoreshë Bruna Shiroka, që është drejtore e qendrës shëndetësore numër 3. Doktoresh Bruna, mirëmëngjes, mirë se u riktheve në ABC-n e mëngjesit. E di që si ke intervistat me qef, po të mora vet në telefon dhe thash do dalësh. Edhe duhet me dalë. Mirëmëngjes. Faleminderit për vlerësimin. Jo, unë them një të vërtet, nuk është çështje vlerësimi, domthonë në përgjithësi ne mjekun e familjes ose të qendrave shëndetësore kemi të konsideruar periferik. Fal sa i smundje, tani jemi rikthyer gjithë tek ai, domthonë dhe pa të nuk bëjmë dot. Dhe kur dua të mësoj se si ecën COVID-19, unë nuk flas më me profesor të nderuar, por marrë gjithmonë mjekët e familjes, sepse ata përballen. Dhe herë në fund i folëm bashkë, më the që ambulanca është plot. Është e vërtet kjo? E vërtet është. Është plot dhe është plot gjithë kohës. Dhe më së shumti dominantën e pacientëve që afrohen pranë qendrës për të marrë shërbim shëndetësor janë pacientë infektuar dhe kryesisht infektuar me COVID. Pra, COVID ka bërë dominantën e ditëve që prej fillimit të shtatorit, mbas një qetësie relative që patëm gjatë muajit të fundit qershorit dhe muajit horit. Jemi në kushtet e mbi ngarkesës të tejtë skajshme. Dhe cilat janë kategoritë e moshave që ju vinë? Për fat të keq, po shohim ndryshe nga më parë të gjithë kategoritë moshore dhe kryesisht moshat fëminore, pra moshat pediatrike, ka një prurje më së shumti në kohët e fundit në shërbimin parësor. Pra po shohim shumë fëmijë të infektuar me SARS-CoV-2.
Fëmi, kur thonë mosha pediatrike, keni parasysh nga... Nga 2 deri në 14 vjetë. Kryesisht mosha 5-6 vjetë ka bërë më shumë të numrat e përditshmërisë, por ka dhe mosha më të vogla dhe deri në moshën 14 vjeçare, kur nuk kemi parë raste të tilla më parë. Kjo do thotë që delta e prek edhe fëmijën? Me sa duket, po, po. Dhe si e kalon një fëmijë? Jo vetëm që delta prek fëmijët, po ndoshta kjo pjesë e popullatës ka mbetur e pavaksinuar, nuk është infektuar më parë nga variantet e tjera të SARS-CoV-2-shit dhe për këtë arsye ka gjetur si thua një hapësirë të mundshme infektimi në këtë kategori popullate dhe ndoshta kjo mund të jetë një nga arsyet që po shohim raste në shtim të moshave pediatrike. Dhe si e kalojnë fëmijët? E kalojnë në si një grip zakonshëm apo kanë episode cilat kanë nevojë për kujdes të veçantë? Për hirë të vërtetës, kemi parë forma nga më të ndryshme, nga më të lehtat, por dhe nga më të vështira dhe raste të komplikuara, për të cilët është dashur të trajtohen drejt shërbimit spitalor për të marrë një shërbim më të specializuar. Pra, të gjithë format e shfaqjes së COVID, edhe në moshat pediatrike, janë të mundshme dhe ka patur raste të shfaqura në përditshmëri dhe vazhdon dhe sot kishim raste të vështira të fëmijëve të infektuar, që në ditët e para me një fillim akut, të fortë të smundjes me temperaturë të lartë, me gjendje përditshme të rënduar, arsye për cilat të cilat fëmijët janë drejtuar për një shërbim më të specializuar në qendrën spitalore. Doktoresha Aurora, ju e keni këtë informacion? Po, unë e përshëndes fillimisht kolegen, sidomos edhe për faktin që ka qenë edhe në atë frontin e parë mjeku i familjes, siç e përmendët edhe ju, mbas se ka qenë periferik në Shqipëri, kurse në gjitha shtetet e tjera përfshir dhe Gjermaninë ku punoj, mjeku i parë është konfrontimi i parë që ka pacienti, qoftë Covid janë, qoftë jo Covid janë me sistemin shëndetësor. Ka qenë për vëmendjen mediatike, sepse banorët kanë qenë gjithmonë lidhur me mjekun e familjes, sepse s'kan pas zgjidhje tjetër. Është një përqindje shumë e vogël e popullsisë që mund ta shmang shërbimin publik. Pjesa tjetër është detyruar përballë, domethënë. Gëzojmë për këtë pikë sepse them që ata e kanë atë barrierën kryesore dhe bëjnë delegimin në vendet e duhura. Unë mund ta konfirmoj çfarë foli dhe kolegja që fëmijët me të vërtet kanë qenë një kategori pothuajse e mbrojtur deri në fillim të vitit ose deri në verën e këtij viti, por që janë pa dalë në mënyrë masive variantet e reja të Covidit, por këto variante kanë vërtetuar që grup moshat si fëmijët tashmë janë shndruar edhe ato në objekt të mutacioneve të reja dhe kjo ka qenë një ndër argumentet më të forta që është përdorur edhe në Gjermani nga Robert Koch Instituti që testimi i Pfizerit të BioNTech-ut si vaksin tek fëmijët të bëhet në qendrat universitare për të parë nëse tolerohet mirë. Edhe Gjermania nuk e ka filluar akoma vaksinimin e fëmijëve. Patjetër që e kemi filluar. E keni nisur deri në çfarë moshe? Nga mosha 12 vjeç dhe sipër. 12 vjeç e sipër. Në Shqipëri ne nuk e kemi ende, doktoresh Bruna, apo jo? Ne 9-18 vjeç nuk të vaksinojmë, apo jo? Deri më tani, programi i vaksinimit përfshin grup moshat nga 18 vjet dhe larg. Ende nga komiteti ekspertë nuk është përcaktuar një moshë tjetër më e ulët se kaq për të filluar procesin e vaksinimit. Gjatë kësaj bisede më the që në muajin qershor korrik ju keni qenë më qetë. Por, më qetë është fjallë relative, sepse gjatë këtyre dy muajve ju keni qenë të përfshirë totalisht me proces në vaksinimit. Si ka ecë vaksinimit, sepse ju jeni qenë të shëndetësorë, ju bërën gjitha vaksinat e kësaj bote, dhe mund. Dhe keni një ide se si ecën vaksinimit, si ecën, ecën mirë. Kur thash më qetë, kisha fjallën vetëm për smundjen e COVID. Për atë që ka bërë dominante në gjithë të periudhë gati 2 vjeçare në parsorë. Dhe ishte një periudhë jo as pak e lehtë, po tepër e vështirë, sepse ishte diçka e re në praktikën e një mjeku të familjes, ishte një sëmundje e re për të gjithë botën, kishte të dhëna të pakta, kishte njohuri të pakta dhe mundësi për ta dominuar gjithashtu relative. Pra një diçka e panjohur e cila na mbushi përditshmërinë dhe e dominoi përditshmërinë në punën tonë. Por qetësimi i sëmundjes në thojza, sepse rastet nuk ishin zhdukur, kishin forma, po kishin forma të lehta. U shoqërua nga një dominant e procesit të vaksinimit, një proces shumë i rëndësishëm pa diskutim, por dhe i ngarkuar një pjesë shumë rënduar në përditshmërinë e mjekut familjes, për shkak të interesimit dhe fluksit të madh të qytetarëve për të ardhur dhe për të marrë vaksinën, e cila për hir të vërtetës është ofruar në gjithë grup moshat, sigurisht duke filluar gradualisht me grupet e rrezikut siç ishin të smurët kronik, e më tej duke zbritur në grup moshat caktuara
dhe mendoj që tani jemi në një nivel të mirë të mbulimit vaksinor për qendrën, për banorët që mbulojnë në qendrën shëndetësore numër 3. Juve si mjeke, me këtë eksperiencë dhe me dijet që keni, e rekomandoni vaksinimin e fëmijëve e para dhe e dyta, do ta rekomandonit dozën e tretë për moshën e tretë? Rekomandim, flasë? Ndoshta unë nuk jam personi i dur për të bërë këtë pyetje, pasi janë ekspert, epidemiolog, të cilët vlerësojnë nevojën, dobishmërinë e realizimit të një doze të tretë vaksinës, apo realizimin e vaksinës në mosha fëminore. Por, për hir të vërtetës, materialet që lexojmë dhe ajo që dëgjojmë vlerësohet si pozitive, kryerja e një doze të tretë në pacient me kategori risku, pra që supozon me probleme bashkëshoqëruese të shëndetit, dhe të fëmijët, dhe fakti që fëmijët po infektohen më së shumti dhe grup mosha 9-18, ndoshta ka të bëjë me atë që grup mosha mbi 18, një pjesë e madhe popullatës, përveç atyre që e kanë kaluar, është vaksinuar. Dhe ndoshta kjo është arsyeja që numrin më të lartë të smurve në përditshmëri me COVID e bëjnë fëmijët. Atëre, pse qeshi doktoresh Bruna? Sepse unë i kam nxirë jetën, ka 2 muaj që e marrë telefon për ditë, dhe i them duhet bëj dozën e tretë nanës time. Dhe e thot nuk kam rekomandim. Për ta liruar nga kjo bar, dje kisha në tëftuar në studio Dritan Ulqinakun dhe i bërat një të mpyetje. Dhe i thot që brënda javës ma merë mëndja, e është epidemiolog, institutë që ndajit publik, ma merë mëndja që rekomandimi do jetë që të filloj doza e tretë për moshën e tretë dhe grupet e riskut. Përndaj, e vura si në halë, doktoresh Brunë. Por, ju vetë, doktoresh Aurora, mendoni që duhet fillojnë vaksinimin e fëmijëve dhe në Shqipëri dhe dozën e tretë për grupet e riskut? Unë mendoj dhe e vërtetoj që kjo duhet të bërë për faktin e thjesht që pjesa më e madhe e Europës tashmë e ka filluar vaksinimin. Unë mund të flas, unë jam pediatër, unë jam mjek e familje dhe urgjence. Dhe por kam një komunikim shumë të ngushtë dhe të përhershëm si me kolegën që kemi sot në linjë edhe në Gjermani me kolegë të tjerë të pediatrisë, edhe të ginekologjisë, sepse kategoria e pacientëve të mi që janë 7 zan kam qenë e detyruar të jepja gjithmonë këshillimin a më lejohet ose u lejohet atyre të jepet vaksina, u lejohet fëmijëve që të jepet vaksina dhe eksperienca e deri tanishme që bëjmë pediatrit çdo ditë në dhënien e vaksinës e fëmijëve është më se pozitive. 60% e fëmijëve ka marrë 2 doza në Gjermani dhe 80% e tyre, mosha shkollore, janë tashmë të vaksinuar, pra po flasim për fakte dhe jo për një mendim tim personal, sepse BioNTech-u e ka marrë dhe licencën definitive, pra jo atë të përkohshme ose urgjente që quhet, por definitive që të jepet edhe tek fëmijët. Kanë qenë aludime ose ambivalenca të kuptueshme si nga prindrit edhe të popullata që fëmijët duhet të jemi të kujdesshëm, vaksina diçka e re, por e vërteta është që ajo do kalojë në protokollet, të paktën këto dhe OBSHO-ja dhe është vendimi internacional që është bërë në konferencën e fundit për pediatrinë që do kalojë te protokollet e vaksinave normale që i bëhet fëmijëve deri në moshën 18 vjeç. Kështu që pra nuk ka pasoja. Nuk ka pasoja, tolerohet shumë mirë. Fëmijët kanë çuditërisht qysh kishin imunitet ndaj Covidit vet, edhe ndaj vaksinës kanë një tolerancë maksimale. Për këtë konspiracionistët e Shqipërisë bën një pyetje. Pa. Ku e dini ju që s'ka pasoja? Sepse është testuar tashmë. Pra, ka pasur fëmijë të cilët nga ana prindërve të tyre janë i kanë quajtur të nevojshëm që ta marrin vaksinën për të futur në shkollë. Para 6 muajsh nuk kishim të dhëna dhe unë si mjekë kur më kanë pyetur kam thënë unë për fëmijët nuk jap vaksina sepse nuk e kam ndërgjegjen e pastër që me këtë fëmijë nuk do ndodhë gjë. Prandaj edhe nuk kam dhënë edhe pediatrëve nuk e kam marr fare mendimin se unë vetë nuk isha e sigurt. Por për sa kohë që para 3 muajsh kanë filluar dhënia vaksinave të para sepse ishin në prag të shkollës, pra në Europë fillon shkolla 1 muaj para nesh, në mes të gushtit, jo në shtator, në mes të shtatorit siç e kemi ne, dhe që para fillimit të shkollave ka filluar vaksinimet e para të fëmijëve dhe janë mbledhur studime të madhore me fëmijë të cilët janë vaksinuar. Ju shihni që nuk ka pasojë. Po ta thon, po mbas 5 vjetësh, po mbas 10 vjetësh.
afagjat. Tani, e njëta gjë mund të pretendojmë edhe për hepatitin, tetanosin, difterin që ajapin fëmijën që kur lindin, në moshë në 0 vjetë që dim që të maternitetit do jepen 6 vaksina, 6 mujosh jepen 6 vaksinat të tjera, pra deri në moshën 18 vjeqare është një protokoll i gjatë, doktoresha mund të ma konfirmoj të gjitha që nga... Po, po. Edhe ato mund të reagojnë tek fëmija në mënyrat nga më të çuditshme dhe mund të shkaktojnë edhe efekte anësore, por edhe kështu do jetë edhe Covidi, është një vaksin si gjithë të tjerat. Së fundmi në Shqipëri, por edhe në Perëndim, unë nuk e di në protokoll shtetror, por në protokoll privat ka filluar dhe vaksina te vajzat adoleshente për kundër kancerit në qafën e mitrës. Po. Ne deri më sot nuk kemi pas rezistencë për vaksinat, apo jo? Flas për vaksinat në përgjithësi, doktoresh Bruna. Pse ka rezistencë dhe skepticizëm vetëm për Covidin? Sepse nuk më rezulton që të ketë Novavax në Shqipëri, të tipit që mos i bëj fëmijës vaksinë lirë. Keli mund të them që në fillim të herës, pra kur nisi procesi vaksinimit, edhe ne vetë mund kemi qenë paraqitues. Realisht. Dhe ndoshta skeptik për ta marrë vaksinën, për ta përdorur të fëmijët tanë, të të afërmit tanë, por historia kaq mujore e mbi 10.000 rasteve, gati 20.000 pacientë vaksinuar brënda ambjenteve të qëndrës tonë deri më tani, bëri në dukje që ky proces nuk kishte atë rrezik shmërin, sepse fillimisht ishte ideja e reagimit me një hershëm për vaksinat, RNA vaksinat që aplikoheshin. E më pas, për efektet afatgjata apo efektet anësore pas vaksinës. Në historinë e këtyre muajve, realisht nuk pam efektet të dëmshme të pamenaxhueshme të pacientët, qofshin ata të rinj apo të moshuar, apo me sëmundje shoqëruese apo jo. Ndoshta reale, ne nuk i bumre. Dhe ky paragjykim filloi të ulej. Dhe realisht tani e pranojmë dhe pacientët në një diskutim normal për të shuar ndoshta kuriozitetet, por edhe pyetjet të cilat lidhen me pasigurinë ndaj vaksinës, arrim të bijem në një konsensus që e mira është të merret vaksina. T'ia dalim kësaj periudhe dhe të kalojmë në një normalitet. Në të dhënat që ju keni si qendër shëndetësore dhe ju i keni dhënat e sakta, sepse ju i ndiqni njerëzit një nga një. Nga këta persona të vaksinuar që ju keni bërë me dy doza, me vaksina nga më ndryshme dhe tjera tjera. Ka raste fataliteti? Në pacientët të vaksinuar, të ndjekur, të infektuar tashmë dhe raste tilla janë prezente, në asnjë nga rastet nuk kemi parë të kaloj të paktën në përvojë, nuk di ç'do ndodh më tutje, të paktën në përvojën e këtyre e këtij muaji më saktë që pacientët që po infektohen janë dhe të vaksinuar, përfshi bashkë me pacientët të tjerë të pavaksinuar, format që po kalon më së shumti, pra në përqindjen më të lartë, janë forma pa komplikacione bashkëshoqëruese të kësaj sëmundje. Pra ata të vaksinuar dhe kalojnë në shtëpi. Të ngjashme me një viroz, me shenja të lehta të sëmundjes, me agresivitet të ulur dhe me kozgjatje më të ulur. Kundrejt pacientëve të cilët nuk janë vaksinuar, dhe kjo nuk është për slogan, as për reklam, që po kalojnë forma të rënda, të ngjashme me forma të rënda të tetorit vitit kaluar, të shkurt marsit të këtij viti, forma për cilat kërkohet ndoshta dhe ndërhyrja shtrimi në qendrën spitalore, apo terapitë agresive, shumë formëshe, për t'ja dalë pacientit dhe për t'a risjet në gjëndje normale. Doktoresh Bruna, falenderoj shumë për këtë ndërhyrje, do t'le t'punon se di... Dhe një gjë desha të thosha, një falenderim për doktoreshën dhe për të themi grupimin në thojzat të mjekve shqiptarën për botë. Në fillim të herës, ne kemi qënë të themi shumë të vegjel ndaj kësaj sëmundje për shkak të dijeve kjo që kishim për të, por jo vetëm ne, kështu ishte gjithë bota. Dhe dijet tona, protokollet ndoshta në fillim ishin lëviznin shumë shpejt, të pajustifikuara, të pambështetura, por ne patëm mundësi që me mjekët shqiptarë në përbot, në përmjet materialeve që përditësoheshin, apo protokolleve të nxjera në vëndet të fqinje me ne, të kishim mundësi të merrnim njohuri, të menim, si të thuash, një mbështetje apo siguri për të nisur dhe për të marrë forca për të trajtuar vetën sëmundje. Dhe mjeku i familjes, dhe më sot, jo vetëm ka qënë një element ndihmës, por unë them me bindje që ka qënë një element mbështetës bazë në trajtimin e pacientëve të sëmundje.
dhe ndoshta një shërbimi mirë në parsor ka lehtësuar më së shumti shërbimin spitalor dhe mbi ngarkesën atje. Që ju faleminderit doktoreshës dhe gjithë mjekëve që na kanë ofruar materialet të cilat na kanë ndihmuar në përditshmërinë tonë. Kënaqësi, shumë faleminderit, dashur kolege. Bashkëpunimi është gjithmonë të dyja drejtimet, kështu që edhe ne falenderojmë shumë për punën që kemi bërë bashkarisht. Doktoresh Bruna, të falenderoj unë tani për ndërhyrjen në emision. Do të le të punosh e digjim pas derë të presim pacientët edhe do ishte cinike nga ana ime që të vazhdoja t'ju mbaja. Përqafoje, shumë e mirë. Dhe ditë mbar keli. Faleminderit. Kemi fat që kemi mjek si puna juaj. Tungë dashur, miru pafshim. Janë, domethënë, në gjithë qendrën shëndetësore, tre mjekët janë të jashtëzakonshëm, shumë modest, domethënë, janë po shumë gatshëm, i ke gjithë kohës atje, edhe infermierët edhe kështu, është model, domethënë, në përgjithësi qendrat e shëndetësore të Shqipërisë janë tilla. Se në fund fare nuk e bën qendrën agja që kanë dorë, po e bën robi. Edhe kështu që megjithatë ne kemi këtë hallin e skeptikëve. Po. Sepse e zëm. Dikush ka një fëmijë adoleshent. Po. Dikush ka një vajzë e cila është e fejuar ose ka një djalë i cili do të martohet, do të bëj fëmijë. Drejt. E thot, pse duhet i vaksinoj unë këta, se ndoshta kjo mund të ndikojë te fertiliteti, nëse pas nesër fetusi mund të ketë probleme. E ku e di unë se çfarë? Një gjëra. Unë nuk e di nëse me të vërtetë jepet rëndësi ose një fokus siç e përmendët edhe ju më përpara keli sa në qendër të mediave kanë qenë qoftë mjeku i familjes edhe këtu tani kalojmë tek faza numër 2 sa në qendër të vëmendjes janë studimet shkencore. Çfarë kemi thënë para një viti nuk mund ta mbajmë akoma aktuale sepse para një viti nuk dinim akoma çfarë shkaktonte Covidin në total dhe jo më pak vaksina. Gjetë, ata që quhen konspiracionist ose që janë novax, janë kundër, kanë drejtën e tyre të shprehjes, nuk paraqykoj askënd prej tyre. Shpeshherë marrin deklaratat tuaja para një viti dhe i sjellin aktualitet në sotëm. Jashtë kontekstit ato kuptohen që mund të krijojnë një efekt të kundërt. Por është vënë re që teoritë e tyre ngjisin shumë më lehtë se sa tezat tuaja. Si shpjegohet kjo? Unë do e shpjegoj nga ana psikiatrike këtë, sepse është dhe thjesht pjesë e punës time të përditshme, duke qenë se në qoftë se tek popullata arrin të prekësh frikrat e një popullate, aty ke të mundësin për ta manipuluar shumë mirë. Kjo është një teori shumë e vjetër manipulimi, se të gjitha po individët kanë frikrat e tyre. Hitleri, domethënë preku frikrat dhe ja doli mbar. Aty ishte më i sukses. Populistët bëjnë të njëjtën gjë. Edhe ai pushtovi gjithë botën me frikrat duke thënë që do na pushtojnë të tjerët edhe do vi sëmundja, kështu që këtu kemi një armik dhe kjo është vaksina dhe kjo vaksinë bën këto efekte që ju përmendët. Këto nuk e dinim para një viti, po tashmë kemi mbledhur të data dhe të dhëna të mjaftueshme studimore që tregojnë që as fertiliteti, as efekte kërcënuese për shëndetin, qoftë në formën e shpikjes e një diabeti për një herë ose të shpikjes e një tromboze, që ishte patëm një periudhë që ishim të fokusuar te tromboza. Të gjitha këto pyetje, të cilat ne akoma nuk i dinim, sepse me sinqeritetin shkencor ne nuk mund të themi para 6 muajsh qoftë se kemi të dhëna të mjaftueshme, të themi se mjek merreni sepse ne kemi ndjesi pozitive që kjo vaksin do funksionojnë. Jo, në atë periudhë nuk ishim të dhëna, atë kemi thënë edhe unë vetë, kam thënë, unë me fëmijët jam e kujdeshme kur bëhet fjalë për gratë shtatzana, nuk e kam këshilluar akoma, por në këto momente që flasim, ka pasur shumë nga qytetarët të cilët kanë marrë pjesë në studimet, sepse e kanë quajtur të dobishme për tyre të jenë të mbrojtur nga Covidi dhe duke marrë vaksinën, dhe kanë qenë pjesë e studimeve dhe kemi të dhëna tashmë. Kështu që është debati, ky është problemi. Nëse në Shqipëri bëjmë debate, debati nuk ka për thelb të bindi, ka vetëm të konfrontoj. Nëse bëjmë diskursione shkencore, atëherë duhet ulen njerëzit që dinë të bëjnë shkencë dhe jo konspirativ. Diskursione shkencore nuk është se India kjeri, debatin po. Debati është interesant, e kuptoj, por atëherë do mbetemi në nivelin e debatit dhe një popullat mbetet e verbuar, po quaj nga thashe themi, si punë e Don Kishotit, shumë rëmuj për asë një gjë. Mua kur vin pacienti doktoresh, si do mos pacienti shqiptar, doktoresh do më vrasë, shëk, do vdes po mora vaksina. Unë them, një minutë është këtë cak, vaksina u krye, themu, nuk ka asë një gjë. Vjen të nesmen, ka dhe saj që thomë u shpik një gjëndër, mu bën një gjë, ato janë lipoma, gjëra që ka pasu gjithmonë, por fillojnë e kontrollojnë trupin, sepse dalin gjëra që ata i kam pasu për tani që dërish pas vaksinës, pra përsëri elementi frikë, dhe kam përshtypin që shqysh folën me doktoresh Brunën, që se mjeku i familjes vazhdojnë të punojt që të dit për të qetsuar një frikrat, dhe që se kjo bëhet edhe në mënyrë mediatike, të bëjmë një psikoterapi popullit që t'i themi qetësohuni, sepse kjo është një vaksin si çdo gjë tjetër. Mos ta shëndrojmë në një fokus, ta shëndrojmë në një gogol,
që kjo vaksin do na vrasë sepse nuk është e vërtet. Unë shqetësimin e vërtet do kresh kam hall fakt se masa historie mos fillojnë lën vaksinat e tjera, mos lën poliomelitin, mos lën vaksinën e lis, mos lën fruthin, edhe kështu me radhë dhe do i krijojnë fëmijëve pastaj probleme të tjera. Falenderoj shumë për pjesëmarrjen, falenderoj për gjithçka që bën, sepse je gjithmonë e pranishme, besoj do vazhdosh të jesh edhe kur ti ikësh në Gjermani, sepse do kthesh apo jo, domethënë nuk. Puna nuk e kjo është puna jonë, kështu që nëse do heqim dorë nga profesioni, do heqim dorë të qenit të pranishëm edhe këtu në Shqipëri dhe besoj që nëse Zoti na mbron nga Covidi, sepse është diçka që edhe ne mjekët nuk e parandalojmë dot, edhe ne jemi pa aq fokus dhe rrezik nga Covidi sikundër gjithë popullata, por urojmë që të kemi shëndetin të shërbejmë sa më shumë edhe për veten dhe për të tjerët, kështu që besoj që do vazhdoj puna.